Mardënjet me shteteve të bashkuarat Amerikës dhe Shqipëris janë vendosur sot në qendër të takimit të kryeministri edi rama me ndimës sekretarën e shtetit për qështet e Europës dhe Eurazis, Viktore Nulland. Ajo është qëruar në takim dhe nga Filip Riker, zë vëndës një i shtetit, si pasyru së shtypit të kryeministrit, i urojë Ramës për fitorën thel e thellë në zjedit e njëse treqeshore. Pas i e falenderoj për mbështetjen, nula në njohë ndi më amerikane, në bje të surin e, e të ruktimit të Shqipëris drejt bashkimit e Europian. e siguroj zyrtarën e lartë të departamentit amerikanë të shtetit për mbështetin e vazhdueshme që vendyjnë do t'i ofroj shteteve të bashkura në luftën e përbashkët kunder terorizmit dhe promovimin e demokracisë në botë. Rritje e bashkëpunimit ekonomik në dërmjet Shqipëris dhe Rusis ka qenë e qender të takimit të zhvilluar mes kreut të qeveris shqiptare e dirama dhe Ministrit i jashtëm rusë Sergej Lavrov. Si pas agjensive ruse të lajmeve, kërë e diplomati Lavrov ka theksuar interesimin e biznesit të rusis për projektet ekonomike në Shqipëri. Bëhet mi dje se kërë i Rama ka theksuar vendosëmërin e qeverisë të ti për intensifikimin e bashkëpunimi trektar dhe ekonomik, krasaj një vëmëndit e veçan në këtë takim i është kushtuar dhe gjendjes në Balkan. Pale duke se ka rënda akord për të mbajtër konsultimet të regullta në nivel të ministrive të jashtme të të dy vendeve që do të fokusohen që është të Europiane.